Sinon, është si një emocion i vërtetë të lexosh një poezi e cila të kujton atë vargun proverbial të Lazgushit e të kujton shumë gjëra të tjera. Të drejtën që më inspiron shumë, si poezi, për vetë faktin se problemi ton kombëtar kështu ka qenë problemi madh, një komb i coptuar, një komb i ndarë, një Shqipëri domethënë për të qartë. Pikërisht këto më kanë shtyrë, këto motive që unë arritë ka jo poezi dhe nuk e shikoj thjesht, u prandaj them, as gegërisht, as toskërisht, po shqipërisht. Po shqipërisht. Si nëmë do të bërë një pyetje, më falit, që ndërpres. Ka shumë geografi poezia juaj, ka shumë hapësirë, ka shumë vende, ka pothuajse gjithë globin, dhe nëse Kolombi nuk do ta kishte vërtetuar që globi është në bullakët, poezia juaj e vërteton plotësisht. Shikohet Demir, ma bërë edhe në fillim këtë pyetje dhe unë prapa të përgjigje do t'jap. Unë nuk shkruaj për gjëra që nuk i ndjej. Jo, unë kam fjalën për gjeografinë e saj. Pikërisht, atje ku jam unë, atje ku jam unë, atje është edhe poezia. Në qoftë se unë jam të mbaga e proj Muguçal, dije që atje janë edhe poezitë e mia të vendlindjes. Në qoftë se unë flas për problemet e mëdha të Adheut, për patriotizmin e për këto, dije që tek ai drin është, drin i zi dhe drin i bardh, te Kosova, te Shqipëria, te Çamëria, se atë simbolizon ajo poezi. Në qoftë se unë flas prap për Kinën, dije që jam atje në Kinë. Se pikërisht i kushtoni disa cikle, më dhe nga të libri para këti keni disa, shumë poezi për Kinën. Që ka bërë përshtypje në këtë, pse të mos ta quajmë kontinent për nga hapësirë numri i popull? Sikur ta kishe bërë pyetjen pak në një formë të tillë, çfarë i bën përshtypje botës te Kina? Se nuk është se më bën vetëm mua. Poeti çfarë i bën përshtypje? Shekulli i Kinës. Kjo i bën të gjithëve. Shiko, Kina vetë është një super shtet. Kur them është një super shtet, është një shtet i madh nga pikpamja e popullsisë, e territorit, por tani po shfaqet edhe si një super fuqi në ekonomi. Ekonomike, po. Pra, po bën një bum të madh Kina, një bum shumë të madh sa të gjitha biten ç'është kjo mrekulli që vjen nga lindja thon. Pikrisht këto më kanë dhe po të shikosh poezitë e mia, unë atje flas prek çështjet e biznesit, prek çështjet e shpirtit kines, të traditës, të poetëve të mëdhenj që ka Kina. Është një botë krejt tjetër nga ajo shqiptare e Ballkanit apo jo. Natyrisht kjo dhe kjo më ka bërë përshtypje. Ju duhet të kuptoni një gjë që unë poezitë kam një parim tim, një gjë që e kanë edhe poetë të tjerë. Këto poezi që shikon në Kinë nuk janë pak, janë rreth 32 poezi në këtë libër, vetëm në këtë libër, po të llogaritim dhe librin një botova vjet, ska gjumë në Himalaja, ben rreth 50 poezi. Është gati një libër. Është një libër i plot, jo gati një libër, po është një libër i plot që i shkruar për Kinën. Ka një gjë. Poezit për Kinën unë i kam shkruar të gjitha në Shqipëri. Nuk kam shkruar, ju mund të duket çudi, po unë nuk kam shkruar as edhe një varg në Kinë. U kur jam në Kinë shkruaj për rojin Muguçal. Shkruaj për atë që thot Naim Frashëri, o malet e Shqipërisë e ju o lisat e gjatë. Poezi e mungesës dhe e panisë. Pra, mua atje ku më mungon atë dheu, atje e kërkoj. Jo, në kafe si nga më tha, më falë qitë në presë, në kafe si nga më tha një gjë mjaftë interesante. Është mirë që për motivin që të ka lindur, ose për atë që ke përjetuar, duhet të largosh, të distancosh, natyrisht, si vend që ofë dhe si ko për shkryuar malin, nostalgjin, dhe kjo do në nuk e jeton, nuk krijon atë malin, nuk e krijuar poezin brenda vetes, dhe u prandaj poezit që më lindin, se nuk është se ato më lindin bibliotekën kombëtare, unë thash, në bibliotekën u gjej vetëm vendin për të organizuar poezin, do të thotë ose për ta hedhur, për t'i them që hajde të ngrënë në këmbë tani dhe ecë, kisht, këtë bëj unë në bibliotekën kombëtare, po në fakt ajo brenda shpirtit tim ka ecur, ka vrapuar, ka rendur. I bën pak zimin aty. Natyrisht. Ose celebrim. Natyrisht, sepse këtë pyetje ma bën shumë miq. Më thon si ka mundësi që ti shkruan poezitë në bibliotekë? Poezia nuk shkruhet në bibliotekë. Unë u them poezi nuk e shkruaj në bibliotekë. Unë e shkruaj në rrugë. Poezia Pallati Li. Kush shkruar? Po. Poezia Pallati Li duhet këtë datën atje shkruaj në bibliotekën kombëtare. Po dhe unë kam qef që juve ta lexoni këtë poezi ose të malini mua ta lexoj. Atëherë e ke në faqen 200 fix. Fix në faqen 200.
Ndërkohë unë lexoj pastaj poezinë moskovite. Unë nuk jam lexues i mirë i poezisë sepse poetët janë emocional. Poetët e shkruajnë poezi. E shkruajnë poezi janë emocional, po megjithatë ja që dua faqet 200, ë? Dua ta lexoj dhe ju do ma plotësoni këtë dëshirë. Si parantez, kjo poezi bëhet fjala për pallatin e verës në Kinë, që është një mrekulli dhe vizitohet nga miliona e miliona turist në botë. Mbasi është vendi më i vizituar në Kinë. Pallati Li, ka vdekur ajo, ka mbi një shekull që nuk është më. Në fronin ku do të ulesh ti, pas pak perandoresha më nuk rri. Të qe ajo gjallë, këtu s'do të kishte ndonjëherë Li. Li Shing, mosu tremb nga perandoresha së shi. Mosu tremb o e ëmbël, o e butë, mosu tremb. Ti të prishet bukuria e mua thellë më dhemb. Në një port të lartë ku shkruhet pallati i verës, tani sa do kalojnë 28.000 kilometra katror dhe një azi, kur të kthehem me ty perandoresh, do të ngjitem lartë, do të afshij të vjetrën, do shkruaj me gërma të mëdha, pallati Li. Dhe poezia tjetër, Moskovitja, pra nga Kina në Rusi, është interesant. Po, tani u do bëj një parantez. Kjo, unë nuk hidhem, atje e vërtet ajo, titullin e ka Moskovitja, nuk hidhem nga Kina në Rusi, por është një problem që ndodh me biznesin në Kinë. Kina është një vend ku venë tregtarë, biznesmen nga gjithë bota. Dhe unë këtu kam takuar nga të gjitha kontinentet, nga Amerika pafundësisht biznesmen, nga Amerika e Jugut, nga Afrika, nga vetë Azia, nga Japonia që duket sikur është luan, po në fakt biznesmen japonezi kam takuar unë Kinë, nga India, pra nga gjithë bota. Është një vend i hapur për tregti. Nga gjithë bota pra, ka biznesmen nga gjithë bota. Këtu është që në Kinë shkojnë gjithandej. Dhe le ta lexojmë. Dhe poezia kjo për rusen që thonë ju Moskovitja është një tregtare. E vërteta është një, kur them unë Moskovitja një, po ato janë me vjetra. Ma ishte shumë e bukur. Janë me vjetra, natyrisht. Janë me vjetra, janë me qindra. Biznesin në Rusi ndodh një fenomen i çuditshëm, e bëjnë pikërisht femrat. A kjo është interesante. Ashtu sikurse ndodh dhe me biznesin në Kinë që e komandojnë femrat. Interesante. Punët e trurit. Kjo mund të duket çudi, po punët e trurit në Kinë, ndërsa femrat shqiptare që në biznesin që njohun e kanë pikërisht femrat. Ndërsa femrat shqiptare më shumë përtasin vot me një femër. Ato merren me planifikimin e biznesit, me ekonominë, me zhvillimin e biznesit, kurse burrat e tyre. Punëtorët që kanë atje më shumë punojnë në magazina, pun hamallëk. I kanë në staf. Garkim, shkarkim. Kjo është interesant. Ma unesh. Ta lexojmë. Materiale. Ta lexojmë poezinë. I mjafton të një lule që ta bëjë të lumtur deri në skaj. Atë, të hujën, në vendin e huaj. Një lule që e blia në rrugën që më çonte tek ajo. Tek shitësi ambulant e blia për t'i adhuruar me dorë. Te tavolina pa emër në disko Lenët Pekinit. Te dera kanë atë hapur 24 orë. I mjafton të pran lules ti me një shishe me vodk për të më bërë mua magjinë e fjales për natë. I mjafton të 5 metrë më tutje nga lulje dhe vodka një rreth magjik falzimi që si pist e pa fund avionësh të më ngrinte të dehur lartë. E mbaj mend që në Moskë kishte një butik të saj ku shiste edhe lule, natyrisht jo si ajo që i çoja unë, e vetmja që i mjaftonte për ta bërë të lumtur deri në skaj. Behar një këndvështrim krejt tjetër, një motiv, janë motive gati të virgjura që nganjëherë ke frikë të afrohesh edhe për t'i lexuar, është çu diçme. Shiko, një njeri që udhton poezinë e gjej gjithkund. Natyrisht e gjen nëse ka shisën plus të poetit. Që edhe të gjëra të cilat le të themi kështu të zakonshme të zbuloj atë që quhet universi i mendjes. Duke qenë poezi e ndjenjës, poezi e mendimit, poezi e tingullit, poezi e kërkimit, unë do të thoja që pa modesti, prania nuk është se më pengon që të them atë që mendoj, po prania ndoshta nga dikush merret si një raportim kështu miqësor. Unë nuk jam në udhtim miqësor me Sinanin. Unë kam mik
por nuk e kam aq mik, kam atë distancën e nevojshme. Mm-hmm. Për thënë që mua më ka sjell poezia te Sinani dhe nuk është Sinani që ka ardhur te unë. Mm-hmm. Unë jemi të një rregull që me sa duket për poetët e mirë vjen poezia fillimisht. Detyrohem të kthej mendjen pak te ajo poezia me dy drinët që e lexove dhe pikërisht leximi jot mua më bëri që të mendoj diçka. Në ritëm ka një ritëm që të rrezëllit vargjet e Ali Aslanit. Ashtë në mendim është mendimi i famshëm i Paradec. Drini plakë i përrallshëm që shkon përmes shumë Naumit që ishin ca kështu doktor profesorë dhe mirë që i thonin ore nuk shkon përmes Shqipërisë. Përmes Vulton. Se kishin mes në Shqipëri. Dhe shqyr që poetët na kujtojnë vazhdueshëm. Se i rimarin motivet dhe më thonë nuk është ka qenë ndarë me mure tjere tjere duke qenë do të doja po, duke qenë një poet do të thosha që në paduk shmërin e ti në kuptimin jo mediatik por duke qenë një poet me tekste që të venë mendime me tekste që t'japin dhe besim me tekste që të bëjnë që kërin emocion ta harrosh për një moment sepse duket se letërsia ky është mision. Kreon një realitet që të harrosh të realitetin që udhtojmë për ditëshmëri. Dhe unë dëshiroj që kjo bisedë të vazhdonte sa ndonë në këtë mbrëmje vere që ka filluar të ketë një lloj ere vjeshtë në hapësirën e saj, gjithsesi këta re janë shfaqur sot apo jo në qiell dhe besoj se po bien për vjeshtë, por jo për pleqëri, kuptohet, sepse vjeshta është destinë e rënë si gjethe, por edhe e frutave të bukur dhe të shijshëm. Ndërkohë do ta mbyllim besoj bisedën, do të ishte dakord si ndonë ta mbyllim me poezinë kur jam pa pasaport. Kam jetë që ti pull buzët të nxehtat që s'më lëshoj. Në gabova e putha tjetër, asnjëherë si isha kroj, asnjëherë si isha buza, asnjëherë si isha dardha. Thjesht kam qenë ajo udha që s'ka emër, asnjëherë kroj kërpaqe. Buza e kërpaqe, dardha e kërpaqe. Kur fluturoja në qiell, ku e ka shtëpinë Zoti, e kam puthur ndonjë tjetër, kam qenë pa pasaport, pa dy këmb poshtë në tokë, duke kërkuar shtëpinë. Beson e dashur, beson, do më ketë munguar rruga, ai deti, ai borshi,